Përshëndetje dashur miq të televizionit Euronews Albania, ja ku jemi sot me mua Linda Lupin duke startuar puntatën tonë të parë në Art Cult. Do të jemi çdo të shtunë ora 17:00 në këtë hapësirë televizive kushtuar artit dhe kulturës, ku do të flasim për artin në të gjitha dimensionet e tij. Por çfarë roli luan arti në jetën tonë? E nëse do të ndalim në një moment dhe do të imaginojmë se si do të ishte bota pa art, si do të ishte jeta pa të. Nuk do të kishte njerëz që të bënte filma, muzik, spektakël, shfaqje teatrale, pikturë, skulptur apo të gjitha dimensionet e tjera që një arti pa mort i ofron. Pra si pasojë e kësaj, nuk do të kishim mundësi të dëgjonim muzik, të shionim një film në kinema, nuk do të kishim mundësi të merrnim emocionet më të bukura që na fal një spektakël, apo të ishim aq afër aktorëve në një shfaqje teatrale. Nuk do të kishim mundësinë të zhvendoseshim nga ky realitet dhe të hynim në magjinë e letërsisë. Pra, një botë pa art, një jetë pa ngjyra. Dhe ky raport midis artit dhe përjetësisë lidhet fort me shpirtin, dhe shpirti lidhet me përjetësinë. Dhe arti përkthehet më pas në një vlerë, në një trashëgimi kulturore. Ashtu siç do të shohim sot në studion e Art Cult-it, me të ftuarit tanë që do të kemi në studio, se si kjo trashëgimi artistike kalon nga brezi në brez, nga ati tek i biri. Por përpara se t'ju prezantoj me të ftuarit tanë në studio, ju ftoj të ndiqni një insert ku do të kemi në retrospektiv filmat shqiptar të cilët kanë shënuar në historinë e kinematografisë shqiptare. Pran kamerës së xhirimit kanë rëshqitur më shumë se 200 kilometra negative. Pas montazhit kanë ngelur 50 kilometra. Ata që u kanë shtyrë në fatkeqësi dhe që u improni, as që do të kujtohen. Askush nuk më shtyr në fatkeqësi. Nëse vendosni të shikoni gjithçka që kanë bërë, do të duhet të rini ulur pran ekranit jo më pak se 50 orë pa pushim. Nuk jam kineasti më i mirë në Shqipëri, por besoj se vështirë dikush tjetër do të realizoj si operator dhe regjizor më shumë filma artistik se unë. Për të parë të gjithë filmat, kronikal, dokumentar dhe vizatimor që kam realizuar, do të duhet të qëndroni para ekranit më shumë se 40 orë. Mjafton që njeriu të di ta ndjeje, ta jetoj të tërën, thellësisht. Sa herë që kalojmë këtej, mendoj se kjo është rruga më e bukur në botë. Të vjen çudi kur mendon se pas disa vjetësh, këtu do të ngrihet një qytet i ri. Një jetë kushtuar kinemas. E pa besueshme, por e vërtet. Jemi rikthyer kështu në studio e në fakt pas ti inserti që ndoqëm, janë pikërisht filmat të cilët kanë shënuar në historinë e kinematografisë shqiptare. Gjenden plot 60, mbi 60 vite jete në fakt pas këtyre filmave të realizuar dhe kam sot në studio, kam kënaqësinë të kem profesor, regjizor Piro Milkanin dhe në krahët të ti Eno Milkanin, djalin e ti gjithashtu. Përshëndetje, mirë se erdhe, është një kënaqësi e veçantë që ju kam sot në studio, jeni të ftuarit e mi të parë në Art Cult në nisje të këti rrugtimi. Përshëndetje. Është kënaqësi, përshëndetje Eno. E në fakt, profesor, teksa shohim këtë rrugtim tuajnë, të gjithë këto filma që janë plot mbi 60 vite jete, çfarë emocionesh përshkruen brenda teje? Sigurisht, profesioni im është i lidhur me veprën kinematografike, me një film të caktuar. Bileun mund t'ju them që në jetën time, 60 vjetë karierë të themi, nga viti 1961, kur u ktheva nga studimet, e deri në vitin 2023, nuk mungon
të fshihet nga kujtesa ime titulli i një filmi në vit në një vit të caktuar. Fjala vjen. Që të mos e zgjasim shumë në qofse ju më thoni viti 1974. Çfarë ju vjen në një herë në kujtesë? Unë më përgjigjem shtigje lufte. Se do të thotë që ai vit ka qenë vit që i kushtoi komplet jetës dhe veprës Kanantafilit, të atij personazhit, një film aksion, një film mbi rezistencën mbi luftën. Nuk po ka pasur. Po të më thoni 2008, atëherë unë do t'ju them, Trishtimi i zonjës Schneider. Kështu që ka më shumë se 20 tituj të cilat lidhen me jetën time. Eno, për krah ti regjizori i cili gjurmët e ti nuk kanë për të fshirë kur absolutisht në historinë e artit dhe në historinë e kinematografisë shqiptare. Si ndjeni që jeni djali i ti nën petkun e të qenit djali i regjizorit Piro Milkani? Ah, si ndjehem. Mund të them kam pas fatin të mësoj kineman, nëse e themi nga A-ja tek Z-ja, vetëm duke qenë në sheshet e xhirimit e kam mësuar nga A-ja deri tek M-ja. Okej. Okay. Pastaj pjesën tjetër kam vazhduar ta mësoj vet. Sigurisht ka qenë një shkollë, dhe në të njëjtën kohë kur mbarova dhe unë studimet ishim kolegë. Koleg. Punuam bashkë në filmin e Trishtimi i zonjës Schneider, po gjithashtu dhe në dokumentar që kemi bërë edhe për televizionet, apo me dokumentar që kemi bërë me qendrën me mbështetjen e qendrës kombëtare të kinemas. Ka qenë qëllimisht, profesor, e të marrit djalin me vete për ta injektuar, le të themi, me këtë vijim të artit tuaj, apo ishte një moment i rastishëm që Eno Milkani u gjendë në shesh xhirim bashkë me tatin e tij? Ne jemi një familje artistike, për arsye se bashkëshortja ime është pianiste. Gjithë jetën e saj e ka kushtuar muzikës. Pedagoge pianoje, koncertiste, koncertmaestre, dhe kemi dy fëmijë, dy djem, të cilët u rritën duke dëgjuar muzikë, duke dëgjuar piano aq shumë në shtëpi sa që ndjen një lloj bezdie. Ndërsa kur vinin në sheshin e xhirimit, qoftë të vegjël, le të kujtojmë këtu Fjala vjen, filmin Shoqja nga fshati, në vitin 1980, ti në atë kohë ishe 11 vjeç, dhe kuptonje magjinë e atmosferës së Tushe Mishtit me atë kinokomedi, me ato personazhe që lëvizin në përfshat. Dhe njëkohësisht edhe Gjergji i vogël, po kështu, duke ardhur dhe filmi Besa e Kuqe në fshatrat e Mirditës, po ashtu i vogël fare, kuptonte që më këndshëm ishte të bëj një kineastin se sa muzikantin. Ne kemi dashur që këta të zgjedhin vet jetën e tyre. Enoja i vogël ka pasur prirje për pikturë. Akoma dhe sot e kësaj dite, pikturon. I ruajmë akuarelet e tij kur ishte 5 vjeç. Dhe me të drejtë u fut të studioj në liceun artistik për skenografi. Po për çudin time, në fund të vit, në vitin e tij të fundit, më tha, unë dua të studioj për kinematografi. Dua të bëhem regjisor. Si u ndjet në atë moment? Natyrisht që i thash, Eno e ke gabim, nuk kanë ikur kokën, ishte viti 88-89, perspektivë nuk kishte, nuk ka ndonjë perspektivë të madhe. Provo skenografin, jo unë duhet bëm kinast. Mbaroj shkollën dhe konkuroj për degën e artit dramatik ose për regjizor. Regji teatri. Regji teatri, studioj aty 4 vjetë dhe pastaj ngeli pa punë. Por fati e solli që në një konferencë ndërkombëtare na erdhi një ofertë nga Danimarka, ku hape një shkollë evropiane filmi, dhe vërtet ishte shumë fat që Eno bashkë me dy kolegë nga Shqipëria shkoi aty dhe ndeti një 6 muaj në Ebeltoft të Danimarkës, ku mësoi A, B, C, N dhe Z në kinemas, me profesor shumë të mirë, dhe kështu që vetvetiu u bë kineast. Kështu që vendimarrja ka qenë totalisht e jotja, Eno? Personale. Sigurisht. Bëra një kalkul. Çfarë të bëri të vendosje, ti ishe i vendosur? Më bëri të vendosja kjo gjë, që pikturë ti mund të bësh vetë kur të duash në çdo moment. Dhe në qoftë se do kisha vazhduar për pikturë, do të vazhdoja profesionin e piktorit vetëm. Skenografin e shikoja të përfshirë në një grup pune, dhe mua më pëlqen të punoj në grup, më pëlqen të punoj me njerëz, të komunikoj, të lëviz, të udhtoj, por tek e fundit pse jo dhe të drejtoj, të bëja regji.
Por, sigurisht më ka ndihmuar shumë piktura, ana vizuale, për të bërë qofta dhe kameramanin, apo edhe për të kompozuar kuadrin në filmat e mi që kam bërë. Dhe bashkëpunim të ngushtë sigurisht me drejtorin e fotografisë. Unë në fakt do doja të zhvendoseshim, le të themi, në një fazë ku për shumicën prej nesh është periudha më e lumtur e jetës. Është pikërisht fëmijëria. Nuk e di se si ka qenë për ju, profesor, si do ta përshkruanit ju fëmijërinë tuaj, kujtimet që ju mbartnin në vetvete nga ajo periudhë. Si ka qenë Piro i vogël, Piro fëmijë, Piro i vogël. Nëse nuk gabojmë ju, keni lindur në vitin 1939, apo jo? Po. Ja, me sakt. Okej. Dhe si ka vijuar, si ka qenë fëmijëria juaj? Si mund të ma përshkruani fëmijërinë tuaj? Unë e quaj veten me fat që kam lindur në një qytet artistik, artistësh, në Korç. Korça ishte qyteti karnavaleve, qyteti i pashkëve, i krishtlindjeve, qyteti i festave, qyteti i kinemave, qyteti i artit, i muzikës, i serenatave, dhe gjitha këto ndikuan shpirtërisht e unë. Por natyrisht si i ri që isha, si duke parë filmat e kinema Majestik ose kinema Moravës, çdo fëmijë ka ëndër të bëhet kineast, ka një ëndër të fshehtë. Dhe këtë ëndër më plotësoi Viktor Gjika, i cili në vitin 1954 shkoi të studioj në Moskë dhe më dërgonte letra të pafundme nga ato që përjetonte si student në një shkollë kinematografie, gjë që më bëri që dhe unë të kem në të ëndër e fshehtë tash prej me zë të lartë, një vit 6 muaj para se të mbaroja maturën, në sy të drejtorit të gjimnazit, kur më pyeti çfarë don të studiosh. Dhe unë i thash, dua të bëhem inxhinier hidroelektrik, sepse në datë kohë ndërtoheshin hidrocentrale shumë. Pastaj më tha, çfarë do tjetër? Thash, dua të bëhem inxhinier për punim lëkure, sepse në Korçë kishte një fabrikë që përpunonte lëkurën. Vërtet ishte ambienti pisët me herë të keqe, po do bëhesha një inxhinier, thash i zoti, sepse isha në cënë si mirë, mësonja me shumë pasion të gjitha lëndët e mësimit. Mirë po, si në prallat me mbret, drejtori tha, cila është dëshire e tretë? Si që janë ato prallat me mbret, një dëshirë, dy dëshirë, tre, dhe duhet të thesha dhe të tretën, dhe unë me turp, me gjysëm zëri, thash, kinematografi. Po pse me gjysëm zëri? Sepse ishte një ambicie madhe. Një gjë që të bëhesh e kineast, por drejtori... E shikoni të largët. Në buzqeshje ironike, u detyrua ta shkruaj këtë emër dhe mos ta tregoj historinë e gjatë. Në vend që të shkonte Mitat Fagu, që ishte student në lice artistik, ai refuzoi për operator filmin Çekoslovaki, se desh të bëj regjizor. Dhe në ministri u panë këto kërkesat e këtyre provincialve, Korçarit, Vlonjatit, të Shkodranit, të Dursakut, u pa që një djaliri kërkon të bëhet kinast. Dhe kështu u plotësua ëndra ime, shkova studioj për kinematografi. Që nëse nuk do të ishte ajo pyetje për përzgjedhjen e tretë, ndoshta... Do isha inxhinier lëkurë, të punim lëkurë. Shumë i mirë, inxhinier lëkurë. Shumë i mirë. E në fakt, do doja të më ndihmonte regjia me fotografinë. Ne kemi qenë tre vëllezër dhe në këtë familje të një rroba qepsi grash, i cili për fat të mirë u detyrua të lej punën private ty në kooperativë, dhe ishte fat i mirë sepse po ta kisha baban privat nuk do ditë le bursa për jashtë shtetit. Për jashtë shtetit. Biografinë kisha të mirë se baba ishte rroba qepës, përgjegjës i rroba qepsisë së grave në Korçë. Edhe kam prindrit aty dhe vllan e madh dhe të vogël. I madhi mori rrugë tjetër, u bë ushtarak. Studioj për nëndetëse. Dhe u bë shturman, u bë oficer në nëndetëse dhe në bazën ushtarake të Vlogrës. I vogli, që ishte më i miri dhe më i mençur nga ne, mori rrugën e gjuhës, studioj gjuhë letërsi shqipe dhe u bë mësues letërsie në qytetin e Korçës. Bukur. Ka studiuar në një kohë me Elena Kadaren, me Vadh Koreshin, me Rushdi Pulan, me shumë të tjerë. Emra të njohur. Dhe natyrisht
pasionit ishte gjua Shqipe. Bukur. Aq pasion pa ati sa që dhe diplomën e bëri me një punë shkencore për të folën e bulgarecit dhe në bas 5-6 vjetës punë në Korç, u transferua në Tiranë dhe punoj për disa vjetë në fjallorën e gjuhës Shqipe. Shqipe. Për fatë keq, jeta e ti u ndërpre në moshën 33 vjeçare. Te për i ri. Regjia, nëse do të më ndihmonte me foton e radhës këtu. Ky është një moment familjar për arsye se jeta ime ka qenë ndarë midis Tiranës dhe botës shqiptare, që do të thotë se 6 muajt në vit unë isha jashtë Tirane. Shumicën e rasteve. Shumicën e kohës. Dhe pjesën tjetër të kohës e kalonja në shtëpi ose në Tiranë në studio për të montuar filmat. Ky është momenti kur këta fëmijë që prisnin baban e tyre u takuam mbas 47 ditësh. Ditësh. Unë hika në janar të 1968-s, të 69-s në Vermosh. Dhe ndejta 47 ditë me filmin Shëmja e Judhujve. Dhe me qenë se atëre çdo gjë ishte shumë strikte, shumë e ndaluar, kisha privilegjin të linja mustaqe. Lash mustaqe 47 ditë, erdhën familje, fëmijët u gëzuan, ishin të vegjël, e 90 vjeç, Gjergji 4 vjeç, dhe bërë fotografinë se të nesërme duhet të prisë një mustaqe. Cili ishte reagimi i bashkëshortes në momentin që ju pa me një imazh tjetër? U habitën që pa në baba në mustaqe. Jo, unë bilet. E no, më ndaj pak nga kujtimi ati momenti. Këtë moment e mbaj mend shumë mirë, sepse erdhi me mustaqe, ishte një habi, dhe vendosi t'i ruante atë moment. Dhe unë jam lutur, bëjmë foto, dhe ishte në banjë duke u larë, u fshim, bëm fotot, nuk e mbaj mend kush ka ardhur që nga ka bërë foto, ndonjë komshi, dhe pastaj, mbas ju bën këto foto, u ruajtën. Kështu që kjo foto është falteje sot, ha? Në një farë mënyrë. Oke, në një farë mënyrë, indicia ka qënë tek ti. Nuk, me gjithse, kishim mundësi, nuk është se kemi qënë familje që kemi bërë dhe shumë foto. Nuk është se kemi pasur... është pak e çuditshme, apo jo? Duke qenë se keni qenë përpara kamerave, po në fakt nuk keni qenë përpara kamerave, keni qenë në backstage, keni qenë pas tyre. Por nuk do të bëja përjashtim për faktin që përveç se keni qenë regjisor, po babe birë keni qenë dhe në role aktor, apo jo? Dhe veç e veç do doja të pyesja për eksperiencat tuaja. Keni patur role të ndryshme në disa nga filmat si E Diela e Gushtit, e filmit Çek gjithashtu, e nëse regjia do të më ndihmonte edhe me pamjet për t'i patur në Mbulim, L'America, film italian, Treni shkon drejt qiellit, ka qenë një film qipriot që gjithashtu keni luajtur me Irene Papas, krahas saj, apo jo? Po. Syri Magjik, një film shqiptar, Vdekja e Verë Simakut, një film spanjoll. Kam haruar diçka apo i kam përmendur të gjitha? Më duket se po i bëm të gjitha. I bëm të gjitha? Si keni qenë, si jeni ndier më mirë dhe cilat kanë qenë emocionet më të mëdha, në rolin e aktorit apo në rolin e regjisorit? Ko ishte një shpallje në klubin e kinemas, e filmit në Pragë, kërkonin ndihem dhe vajzat e reja. Dhe unë atë kohë isha i lirë, kisha mbaruar xhirimet, e filmin e diplomës, kisha mbaruar punën teorike dhe isha i lirëshëm. Atëre, thash, pse mos shkoj dhe unë me një regjisor nga më të mirë të Çek për të realizuar në vitin 1960 filmin E Diela e Gushtit, një film poetik që xhiroi buz një liqeni artificial në një fshat të bukur, i cili një vit më parë dështoi për shkak të kohës dhe të mungesës së figurantëve. Atëherë regjizori i madh vendosi më mirë të marrë figurantët nga Praga sesa fshatarët, të cilët shpesh nuk shkonin në xhirim, se kishin punë të tjera. Kështu që u vajta, më fotografuan me rroba banjoje, dhe më pranuan 5 djem dhe 5 vajza. Duhet të mësonim nga momentet. Në atë film duhet të mësonim të kërcenim foxtrot, të valzonim, dhe duhet në fund të filmit njëkohësisht të jepnim edhe motorit java. Të mbrapa motorit të kishim partneren ton, duke u larguar nga një mbrëmje valzimi. Pra aty mësova të valzoj,
në mënyrë perfekte me instruktor dhe me një instruktor tjetër mësova motorcikletën. Bukur, është më vështirë të jesh regjizor apo aktor? Absolutisht ishte gjë më e vështirë në punë, në punën që bëhet në realizimin e një filmi, është puna e regjizorit. Regjizori është si dirigjenti i një orkestre që duhet të organizojë të gjithë elementët për të organizuar në mënyrë të tillë që filmi të tingëllojë i besueshëm, të ketë temporitëm, të ketë interpretim të mirë, të ketë besueshmëri. Pra është puna kryesore e regjizorit. Sigurisht ka dhe vlerë skenari. Unë e kam thënë dhe e them, nëse kinematografia shqiptare sot, me 200 e ca filma që ka produar në historinë e saj, pikërisht, ka qenë në periudhën e artë të saj. Në periudhën e artë ka pasur si burim frymëzimi veprat e shkrimtarëve më të mirë shqiptar, sepse në bazë të veprës së Bath Koreshit, të Kiço Blushit, të Dritero Agollit, të Ismail Kadares, të Natasha Lakos, dhe shumë të tjerëve, Rushdi Vulas, po të them, neve kishim brumin shumë të mirë, mjellin e kishim shumë të mirë, duhet t'inim të agatuanim, se po të kesh të bësh me një vepër të Ismail Kadares, si fjallavim, balë për balë, ose Dimri Madh, natyrisht duhet t'jesh amator, duhet t'jesh ignorant që të mos arrish të realizosh në mënyrë perfekte dhe me dashuri dhe me profesionalizëm dhe me pasion një vepër siç është Dimri i Madh, veçanërisht kapitullin e 4 të konfliktit në bazën ushtarako-detare të Vlorës në Pasha Liman, ku u organizua dhe u mobilizua pothuajse gjithë shteti shqiptar me ushtrinë, me aviacionin dhe me flotën ushtarako-detare për të realizuar atë film. Kështu që kjo është shumë e vështirë, regjizori. E kur ty vjen një ditë të bukur rastësisht për arsye të caktuara, Gjani Amelio të propozon të bësh një rol të një shqiptari që bën përkthysin e dy mashtruesve që vinë nga Italia, të Michele Placidos dhe të Enrico Loversos, të vjen pak çudi, por... Si keni ndjerë veten përballë kësaj oferte? Ndjenja veten shumë komod dhe mund të them që vetëm tani mbas 30 vjetësh, para dy javësh këtu ishte drejtori fotografisë të filmit që quhet Luca Bigazzi. Luca Bigazzi, një nga drejtorët e fotografive më të mrekullueshëm, që erdhi prezantoi një film të ri tani dhe u takuam bashkë dhe kujtuam ato 30 ditë xhirim në Shqipëri, kur Luca Bigazzi pranë kamerës, kur më shikonte mua dhe më theshte, Piru, do vish atje, jo tamam fix, po te vendi ku duhet të kam thënun, e theshte, çfarë kënaqësie të kesh aktor një regjizor ose një kineas që e di shumë mirë se ku duhet të qëndroj. Në kuptimin e lëvizjes teknike që bënja. Por ishte një përvojë shumë e mirë, e cila jo vetëm më bëri nderë që të unë të jenë pjestar në festivalin e Venecis dhe të asistoj në çmimin e regjisë më të mirë të filmit L'America të Gjani Amelios, që në vitin 95 pastaj u shpall filmi më i mirë evropian. Dhe kështu me radhë, syri magjik, kujtim qashku preferoj të më marri mua të bëj rolin e fotografit Marubi, të një fotografit boshuar, shkodran dhe të famshëm të dinastisë Marubi, e pastaj papritur pakujtuar vjen Marco Losa, një regjizor i spanjoll i cili ti vjen turp të më propozoi mua që të bëja rolin e një mësuesi fshati, pensionist. Se kjo droje, që i tregoi një gazetari të huaj se çka ndodh në Shqipëri, pse ishte kjo enigma e vdekjes të këtij emberit. Ishte një film thriller dhe unë pranova të luaj në atë. Si vinte turp t'ju propozonte? Por duke qenë në Selanik dhe duke u takuar me kineast Jorgoja, një regjizor qiprot i studiuar në Moskë, më propozon mua të bëj një rol. Rolin e një dirigenti të bandës së Suhumit në kohën e Stalinit, në brigjet e detit të zi. Dhe unë i thash, që është kjo ide? Thash, që ti më propozon mua. Po unë thash, kam parë filmin L'America dhe më pëlqen mosha jote, paraqitja jote, më pëlqen që ti flet edhe italisht,
Po që ti flet dhe rusisht, se dhe unë atë film flas edhe rusisht. I kam djekur rolet tuaja realisht. Dhe filmi titullohet Treni shkon drejt qellit. Drejt qellit. Dhe çuditën më madhe është që në atë film rolin një nga rolet e bënte edhe Irene Papas. Unë ndërkohë isha në Prag ambasador. Kisha xhiruar 20 ditë në Varna dhe në një ishull të Bullgarisë në det të zi. Kur më vjen telefoni dhe thonë duhet të vish të mbarosh xhirimet në Kipro. Dhe i hyp avionit në dimër në të borë dhe zbres në Kipro nga avioni me mëngë të shkurtra në ditë me diell, në një ditë të ngrohtë marsi. Buzë detit ishte ndërtuar një kasolle e bukur dhe regjizori ju anohu më thot mua, Piro ti e kene ast, i di këto punë si bëhen. Ato jo kasolle atje, u qiruan gjithë skenat me Irene Papasin për tre ditërisht, deri sa erdhe ti. Irena u këthu e në Athinë, pra ti do t'i flasësh asaj. Dhe po të shikoni filmin, aty duket si kur unë bisedoj me të, po në të vërtet, duhet jemi sinqert. Unë Irenën nuk e takova asnjëherë. Asnjëherë. Ajo doli si partnerja ime. Ai ishte një dirigjent i çmendur që kishte shumë simpati për një greke të diasporës greke në Kaukaz, e cila ishte dhe pianiste, një lloj si gruaja ime. Dhe kishte emrin Jelena. Jelena. Okej. Okay. Unë i shpreha simpatinë time asaj, po kaq. Por ajo nuk ishte aty, ndërkohë që ju i shprehni simpatinë tuaj. Sot më vjen keq që nuk e keni takuar. Që mund ta merrja në telefon sepse Irena këtë gjë e dinte. Se kush do të luante atë. Pikërisht edhe në pamjet që kemi. Nuk arrita ta marr në telefon një ditë dhe ta përshëndes. Dhe kjo gjë nuk ndodhi. Po, janë gjëra që të ngelen tempër. E keni parë njëri tjetrin vetëm prej ekranit, vetëm prej filmit. Pikërisht. Një histori të masë e mbushur me emocione, absolutisht. Kemi edhe sa histori të tjera ndoshta për të treguar. Unë jam shumë e hetur kur ndodhem përpara artistësh si ju për t'ju bërë shumë pyetje. Por realisht doja që të marr edhe pak nga eksperjenca e Enos në rolin e aktorit, sepse folëm si regjizor, producent gjithashtu, Eno, piktor gjithashtu, aktor si është të jesh? Po, kjo punë e aktorit nisi, si të thuash, papritur dhe përsëri me Gjani Amelion. Gjani Amelio erdi të bënd të gjironte në Shqipëri filmin e ti të dytë, L'Intrepido, ose i sy patrëmburi, pa epuri, pa trëmburi, me Antonio Albanezen, dhe më kërkoj specifikisht mua që të ndimoja për gjirimet. Dhe në skenën finale të filmit më kërkoj erdi, nga gjumi i mbasdites dhe ishte xhiroi në dark dhe erdhi dhe më tha pse mos do të kem dhe ty tha në një rol tha ashtu siç kam pasur Piron tha do të kem si vazhdimsi. Sigurisht u ribë skena nga fillimi sepse dikush tjetër duhet të luante rolin tim dhe përsëri ishte Luka Bigazi, drejtor fotografie, Antonio Albanese aty pranë dhe ishte emocion shumë i madh thash se si do të arrit ta bëj këtë gjë. Po pikërisht nga eksperjenca, nga filmat, nga shkolla etj. E kalova shumë mirë dhe nuk është se mora feedback pozitiv nga Gjani Amelio, i cili vazhdoi të xhironte pjesën tjetër, por e mora nga Luka Bigazi, i cili u pam sy më sy dhe me dorë ma bëri. Okay. Ishte okay. Pas kësaj hypi një dëshirë pse jo të mos vazhdoj me këtë gjë dhe kur dëgjoja miqtë e mi që do të xhironin film, ju kërkoja, më jepni një rol, më jepni një rol. Ja dhe të dytë ja kërkova Fatmir Koçit. Për filmin Shkëlqimi dhe rënja shokut zyro. I cili më pyeste, po pse e do? Ta, Fatmir, e di se është puna, neve mbas 100 vjetësh nuk do jemi më, po në film unë do jem. Okay. Dhe më dha rolin dhe biles kërkoj edhe specifika për të bërë një rol komik. Dhe filmi më i fundit është me një rol doktori me filmin e Florence Papas, ku përsëri kërkova Florencit, biles kërave, e ngrita stekën, i thash, dua rolin kryesor. Rolin kryesor, po protagonist. Protagonist, më thamë, vjen kishta, po e ka Nik Gjelilaj. Ah, pa s'ka marrë Niku rolin. Pa, aty u dorzove, e thash, për pal, Nikut nuk më marrë për sipër, dhe më dha rolin e një doktori, ku kam dialog, kam tekst, dhe biles para dy ditësh, ko producenti italian, i quditur, më dërgon të foto, sepse montajë i filmit për bëhet në Itali,
me cilin kemi punuar në një film tjetër Florencit, me këtë italianin, nërgon foto dhe më thot, shikoj çfarë surprize, thot po të shikoj si aktor. Si aktor. Bash, e jetë është ka ndryshuar gjërë. Një eksperiencë me dinamikat të tjera, e no? Pa diskutim, është emocion, është përsëri ajo, si që thash në fillim, pjesëmarrja në grup, ku po ti punon me shok, me miq, ndihesh mirë, kalon ato momentet e xhirimit bashk, diskuton, si do bëhet kjo, si do bëhet, çfarë kërkon regjizori nga aktori, mundohem t'ja ofroj me sa mundem. Dhe pikërisht Florencin se më patek filmi i Fatmirit ishte shumë i kënaqur nga interpretimi dhe pikërisht ma kërkoj që të luaj të kjo. Ju propozoj një rol tjetër. Nuk, në fakt... Nuk është, po, mos për të çuditur, po jo them që ne nuk komunikojmë me enën, komunikojmë shumë mirë. Po besoni, këto që tregon me Gjani Amelion, me Florencë Papën, me të gjitha, me këto filmin role që ka luajtur, unë i marrvesh për erë të parë. Për erë të parë? Për zotin. Kështu që na shërben kjo intervistë edhe të zbulojmë disa nga eksperiencat e njëri tjetrit. Emisionet duhet kënë një masë. Unë them se duhet ta mbyllim bisedën me kaq sepse duhet ta mbyllim. Sorit janë pafund. Por nuk do doja ta mbyllja bisedën pa përmendur një pjesë shumë të rëndësishme të jetës tuaj. Çfarë roli ka luajtur bashkëshortja juaj në jetën tuaj? Zonja Margarita. Natyrisht roli saj është jashtëzakonshëm sepse ajo sakrifikoi për mua gjithçka. Domethënë ka qenë një fat i jashtëzakonshëm për mua dhe një gjë e rëndë për të, sepse qysh në fillim e bëm një marrëveshje që unë nuk do të heq dorë dot nga filmi dhe profesioni im është i tillë që gjysmën e kohës do ta kaloj jashtë familjes. Kështu që ajo jo vetëm si nënë e përkushtuar, rriti dy djem shumë të mirë, por një kohësisht bëri shumë punë më tepër se sa unë. Ajo i rriti ata fëmijë, ajo i edukoi ata fëmijë, ata i ushqeu, ajo i veshi. Dhe për këtë jam shumë mirënjohës, sepse nuk më pengoj asnjëherë në punën time krijuese. Duke kujtuar se përket bësh me një grua shtëpiake mirë, po një pianiste, një pedagoge, një koncertiste, u sakrifikua për atrin tim. Prandaj jam shumë mirënjohës, sepse në jetën ajo ka kaluar dhe shumë vështirësi, shëndetësore të mijat dhe i ka përballuar me shumë sukses, por me shumë dhimbje. Sepse unë kam kaluar shumë sëmundje të pabesueshme, po të vërteta. Dhe për ta mbyllur fare... Por krahas saj, sëmundja ka qenë më e lehtë, apo jo? Ka qenë shumë më e lehtë sëmundja, por unë kam kaluar dhe 4 muaj koma, që askush nuk e beson. Dhe ajo ka vajtur shumë për këtë sëmundje. Pastaj kam bërë kalu dhe të tjerë dhe tani e ndjej veten mirë. Ky është një nga momentet tuaja. Shumë e vështirë që ta mbyllum bisedën me ju. Jo, po ju them vetëm një gjë. Dua t'ju them një gjë që se dini as ju. Po. Dhe që po e bëj publike. Me shumë interes. Libri e pabesueshme, po e vërtet i botuar në vitin 2018 nga shtëpia botuese. Para 5 vitesh ka qenë. Kohë të ditët e fundit, dosja e tij është mbyllur përfundimisht dhe është vendosur që edhe besoj me 99% që Qendra Kombëtare e Librit dhe Ministria e Kulturës do ta financojnë përkthimin e këtij libri brenda këtij viti në gjuhën çeke. Në gjuhën çeke. Kjo është një gjë që po ja u them juve për herë të parë. Unë e kam kërkuar këtë libër dhe madje librin që e nuk ishte, kopjen e ti, ju e keni marrë, por nuk ja keni kthyer më dhe këtë e di domethënë. Sepse doja ta kisha sot prezent unë në studio. Megjithatë unë nga rëfimet ose nga historitë e munguara, kështu i keni quajtur ju, të këtij libri autobiografik e pabesueshme, por e vërtet, kam shkëputur diçka nga momenti juaj i jetës. Patjetër nuk mund ta lija pa e përmendur, sepse është gjithashtu një libër ku ka përmbledhur gjithë historikun, le të themi, të pikëve kyçe të jetës tuaj. E në fakt ju thoni se kam provuar të marrë për herë të parë në film, madje në role kryesore vajza dhe djem të panjohur që më vonë bën emër në kinema, duke përmendur Matilda Makoçin, Emma Ndojën, Timo Flokon dhe së fundmi Nik Xhelilajin, të cilin i mori edhe rolin e Enos, për fat të keq. Edhe këta emra dhe sot e kësaj dite mbajnë role kryesore në fushën e artit, patjetër që po. Por çfarë keni vënë re tek ta që i besuat këto role? Nuk e di.
nuk e di guxim, guximi tepërt, guximi tepruar, por me Timon ishte fat. Sigurisht rekomandimi këtu ishte edhe kontributi i gruas time. Shikoj se ka një djalë të ri aty në Akademinë e Arteve, është një djalë shumë simpatik, shumë fotogenik. Shikoje, dhe unë e mora Timon 18 vjeçar në filmin Nga dënimi i vdekjes, në një rol të vogël fare. Por e ishte hapi ti i parë dhe mirënjohja e ti e përjetshme. Timo këta e përmend vazhdimisht. Dhe pas asaj, krijova besimin, pavarësisht se ishte i ri, bëri rolin kryesor të Xhavitit të filmit Pse bie kjo daulle, bashkë me Adelina Xhafën, dy personazhe krejt të panjohura, mbajtën një film të tërë për të mos shkuar më tej te filmi, te novela Meço, te filmi Kur zbardhë një ditë, që Timoja krijon një rol të mrekullueshëm. Të një partizani fshatar me brucën e tij që vdes majkën banores. Do të doja të përmendja dhe një fragment tjetër, ku ju thoni se nuk jam kineasti më i mirë në Shqipëri, por besoj se vështirë dikush tjetër do të realizoj si operator dhe regjisor më shumë filma artistik se unë. Për të parë, të gjithë filmat kronikal, dokumentar dhe vizatimor që kam realizuar, do të duhet të qëndroni para ekranit më shumë se 40 orë. Po, është e vërtet. Është e vërtet sepse që kur kam filluar punë, thellë në shpirt i kisha thënë vetë vetes që unë në jetën time duhet të bëj të paktën 25 filma. Dhe i arrita, dhe po një ti numërosh 25 titull janë. A ndiheni i përmbushur në jetën tuaj? Që është film artistik deri. A ndiheni i përmbushur në jetën tuaj? Unë them se po. I keni realizuar gjërat që keni dashur? Unë them se po. Jemi... Jam njeri i realizuar për arsye se kam dhe një veti tjetër të veçantë. Pavarësisht sukseseve, mos sukseseve, pavarësisht vështirësive, telasheve, halleve, vërejtjeve që kam ngrënë në punë, nga donjëherë dhe momenteve kur vendosën të më largonin fare nga kinostudio për shfaqje modernizmi këto di unë në natyrën time të vërtet që më kam bajtur gjallë jam optimist patologjik. Okay. Dhe ky optimizmi patologjik më kam bajtur gjallë gjall. Dhe në kohësisht më kam mbushur mendjen që nuk duhet të kem asnjë pishman, asnjë merak. Asnjë merak, i kam realizuar të gjitha. Më vjen mirë që jeni në këtë pikë të jetës që i shihoni pikërisht veprat tuaja, por a kemi një projekt që ndoshta jemi duke ndërtuar ose e kemi në proces realizimi, mbase edhe duke suportuar Enon në këtë pikë në një projekt të ardhshëm së bashku. Atëherë unë jam është momenti që mund të them që filmin Trishtimi i zonjës Schneider e fus në kategorinë e filmave më të mirë të mia, jetës të karrierës time, si skenarist dhe si regjisor, por mund ta them sinqerisht që pa Enon ai film nuk mund të realizohej. Ishte një koproduksion i vështirë. 90% e filmit u xhiroi gjithë në Çeki, një botë tjetër, në një vend tjetër, dhe pa Enon nuk realizohej. Natyrisht, po të kishte mundësi financiare dhe tjera, seria e dytë do ishte akoma më e bukur. Akoma më e bukur. Kështu që ta lëmë të hapur këtë si proces që patjetër do të ketë një mundësi për të realizuar seria e dytë që mezi do ta presim absolutisht. Unë do doja një pyetje të përbashkët. A jeni ju kritikët më të mëdhenj të njëri tjetrit për sa i përket profesionit tuaj? Sigurisht. Në këtë rast, babi për ty, Eno dhe Anasjeltas. Atëhere, sigurisht që Piro ka qenë kritik shumë i mirë për gjërat që kam bërë unë. Filmin tim të parë, ja kam treguar në spital. Dhe me përsëri me atë ndjenjën e modestis të frikës se çfarë do të thotë. Dhe ishte në superlativa dhe nuk e besoja. Dhe kjo vjen një çik edhe nga fakti që ne kur prodhojmë diçka e njohim shumë mirë, ja njohim detajet, dim prapa skenën, dim gjitha dhe nuk shohim më asnjë, në humbet ajo magjikja, bëhet dhe e thonte një profesori im që ka momente që duhet të largohesh nga vepra, duhet ta harrosh e ti rikthesh që ta shikosh të freskët. Dhe kush e shikonte për herë të parë ato që kisha bërë magjepse dhe sigurisht për herë të parë ja kam treguar Pirës, sepse nuk kisha mundësi ku t'ja tregoja tjetër, ishim në Çeki. Ma nisën filmin dhe Pirës ja tregova. Po,
Kjo është e vërtet që duke qenë se pse gjendja ime shëndetësore kisha dal nga një sëmundje rënd, me thënë të vërtetën nuk e kisha të kollajshme të qenja, mbusha me lotë. Me lotë. Për lotë, aq më tepër që lotë gëzimi absolutisht. Krejtësisht e pavarur e tia që e ka bërë krejtësisht vetëm pa asnjë konsultim apo jo. Me skenarin, pa regjin, pa gjithçka e ka bërë vetë. Dhe unë e pash një punë të gatshme që më pëlqeu më shumë se sa kam pëlqyer filmat e mia. Veten tënde. Sigurisht që unë kam qëndrim autokritik edhe ndaj disa filmave, jo nga të gjithave, po kam filma të cilave më vjen keq që mund të ishin bërë më të mira. Kështu që kritiku më i madh i punës tuaj keni qenë vetë ju, autokritik, le të themi kështu. Nuk i besoj shumë ata regjizor ose ata artist që mburen shumë me filmat e tyre. Me filmat e tyre. Ato le të gjykoj publiku ose kolegu, po jo ti. Unë nuk mund të gjykoj asnjë film timin. Nuk mund të them pra asgjë. Po në mënyrën analizë të fundit vërtet, duke dëgjuar pafundësisht, qoftë edhe ti më flokon, qoftë fjala vjen edhe të ndjerin Kristaq Mitro, që nuk e kemi më, që më theshte mua, ti akoma në Piro e kupton që filmi nga Trishtimi i Zonjës Shnajder është filmi më mirë i jetës tënde, sepse është një pikë referimi për shkak se është një film i realizuar pa autocenzurë. Është film i realizuar në kohën e lirisë dhe të demokracisë të plotë, me vështirësi financiare, por ama pa asnjë pengesë ideologjike. E në fakt, kjo biseda jon është, do të duhet të ishte biseda e një nate dimri, që të rinim dhe të tregonim dhe të rëfenim dhe të merrnim emocione absolutisht nga gjithë ky rrugtimi juaj jetësor, i jetuar ndër vena, absolutisht, sepse është një profesion i cili pa pasion dhe dashuri nuk mund të realizohet për kaq gjatë. Unë ju falenderoj shumë, ishte një kënaqësi e veçantë u kisha të dyve si një figure plot e kinemas shqiptare, absolutisht. Një fjalë të fundit nga ju, për të paktën regjizorët dhe kineastët e rinj. Unë jam përfaqësues i asaj gjenerate që mundet të theshte, unë në kohën tonë në dinim të i bënim filmat shumë mirë, kurse tani s'ka. Është e vërtet që në atë kohë, skenaret realizoheshin me paret e shtetit. Në më thënë, nuk ishin probleme financiare fare, problemet ishin të cenzurat, të autocenzurat, të kufizimet, të ankthi, si do pritet këj film ose jo. Kurse sot, njërë kineastët, generatës e enos apo më të rinjë, janë të lirë të bëjnë gjithë shka. Dhe unë jam i mendimit që edhe pse, prodhimi kinematografik tashmë nga mbas viteve 90 është shumë më i pakët se sa i planifikuar para viteve 90, mund t'ju them që ka filma shumë të mirë, të cilat në këtë rëmujin e madhe të medjave audiovizuale dhe të medjave të telekomunikacionit, të Facebook-ut, të zhvillimit të medias sociale dhe të super informacionit që marrim nga burimet të ndryshme, kalohet në eshti nga njërë në një film. Sepse një film artistik në atë kohë s'kishte zbavitit e të ishte eveniment kombëtar, kur dilte njërë në muaj një film i ri. Kurse sot del një film shumë i mirë dhe ti e arran, e abandonon, e harrojnë gjërat shpejtë. Unë them se ka artist dhe kineast të aftë për të vazhduar në krijimtarinë kinematografike me vepra akoma më të mira, për të nderuar Shqipërinë dhe për të prezentuar në festivale ndërkombëtare kudo në botë. Ishte kënaqësi edhe njëherë që u kisha sot në studio. E të dashur miq, të cilit ishit duke na ndjekur absolutisht me tepër kërshëri, ashtu siç edhe isha vete përfshirë emocionalisht në këtë bisedë, bashkë ne do të ndahemi në këtë të shtunë për t'ju lënë takim sërish të shtunën tjetër, këtu në televizionin Euronews, në Art Cult në orën 17:00 me rëfime të tjera me të tjerë personazhe. Deri atëherë, kalofshi bukur, mirupafshim.